La ce diver respectu ne dicamne, anea ca emisia echipe ca dicheno activitatea acolo a hrami sale anorami, elumi ache romane divescov tot aprilie, ano șardipe ca dichen sare kosovaki presidenta Vios Osmani, aju kergano beșipe e romane deputete cotare partia LPRK, sarcai ca dichen sar ofisi e șerune ministresco vașo comunitatea, hramingia o romano dive ano prizeren. Romano deputeti Ergian Galiu și 8 aprilea e che delegația e duie si camnențăr mașcarlende Inioleschi Chai, a giucherile cotare Kosovaki presidenta Viosa Osmani. Acale o vipea e Osmani bacta chiergia romano dive, tăi chiergia cari pe vaș mai buderi educhi pe co romane ceaia. Acava sito mai șucano dromi pe succesesco cu amaro tem taiano acava drom ca o veltumen picui pe moro hraminghe presidenta Osmani precale soțiul Nirafin. No prizrene romani partia LPRK organizingia je kulturno programi Sarini Iftari, anorami je romane lumjake divesko 8 aprili. Gjatë mandatit tonë si subjekt politik, kemi asistuat afër 2.000 persona dhe zyren e subjektit politik në LPRK, me këshira dhe asistim të ndryshme dhe aplikimeve në skema të ndryshme programore të shpapëra dhe qeveria Republikës e Kosovës dhe kuvendi komunal. Kjo është të tonë, të ndërruar të rekon afërsi e subjektit tonë politik me qytetarët e komunitetit ram dhe jo vetëm. Nga votë jozyre kemi i dërgu kërkesat e ndryshme kuvendit komunal për ndërhyrje të nevojshme për infrastruktur të gazeve të ndryshme të komunitetit ram, e të cilat të njëjta edhe jala përruar. Shembulli konkret e kemi gazin e Shqipohallës, tashme projekt realizuar. Kërkesa tjetër dhe e pandashme ka qenë edhe rruga Jeta e Re. Një infrastruktur të këtil pritet edhe në lagjën tjetër të komunitetit Tronë Tërsimohalla, projekt ky i projektuar nga subjekti yn politik i LPRK, për të cilin dëshmon edhe vetë drejtori i shërbime publike, zoti Qetë Blama. Për mes fondit të darë nga Kuvendi i Republikës e Kosovës, kemi dërtuar 3 shtepi për komuniteti rëmë dhe 9 shtepi janë në proces të rëmërinit, si dhe shtepi të tjera janë në proces të verifikimit për ndërtim. Në një bashkëpunim të ngushtë me qeverin, është dërtuar grupi interinstitucional për verifikimin e kuotës e punësimit të vetë për qirëshit në institucione publike. Njëra nga antarët e këti grupi është dhe këshëtarja jo në ndërruar për zyres e kriministit për Azonja Nëria Shalit. Si rezultat i kësaj, sot janë shpallur vendet e punës. Vete për pjesëtarët e komunitetit të rëmë Ashkani dhe Egyptian, sa për informimin tuaj, konkurset janë ende të hapura. Po ashtu, gjatë mandatit tonë janë përkrahur edhe disa prej bizniseve të komunitetit të rëmë, ku në konkurset e ardhshme pritet të rritja e numrit për përkrahje e këtyre bizniseve. Me rekomandimin tonë, nga institucionet më të larta shtetore, konkretisht zyrja e zanës kryeministres, janë dorë janë dërruar 8 gratë e komunitetit të rëmë si gratë e sukseshme në jetën publike të Republikës e Kosovës në fushat e ndryshme politike dhe ato politike. Roli i përfaqësimit të komunitetit brenda dhe jashtë Kosovës po ashtu nuk ka munguar asfalt. Nga kretë këto që i përmenda duke mos dashur të egzageron, edhe me të i në punë të mira tonë, e tona pa interes në interes të komunitetit rëmë, pa i tohëm që svida kryesore mbetet punësimi i komunitetit rëmë, e që përguraj që pas krijimit të grupit interinstitucional për verifikimin e kvotës e punësimit të komunitetit rëmë dhe pas shkuadjes e konkurseve, uroj që të kemi personat të interesuar dhe të plotësuar vendet e punës mje pjesëtarë të komunitetit rëmë. Prandaj, edhe në këtë manifestim të ditës botërore të komunitetit rëm për 8 prillin, mesazhi kryesor për institucionet e vendit dua të jetë më shumë vend të pune për komunitetin rëm dhe më pak deklarime të rëndësishme në emër të komunitetit.
dime sina mensar thai festina yek dime beraber yeketane kote buderi aktiviteti asite pirav gyon vashu sebepi oftoto apileske shaite pirav dimenge kai o oftoto aprili si to objekta disunalun dive kova festigola ari prizonoski dis kote amen buderi festina akava dive shaite penav ake parushu trin besh kai akava besh genla o gendo parushu trin besh e dives vo vash o oftoto aprili savorenge mangava tumenge vakt thai overi saste so adive siena mezar vashte festina akava dive beraber pe alute dive kovel tumen ini buderi javer aktivitetia kova sitor kotor e oftoto aprileske overi saste thai nais tumenge kai siena dive mezar Ano ram je lumija ke romane divesko šerune Evropake unijake ofisjeskani Kosova Toma Sunjog, je kune e šerune Mitrovica ke komunako Bedri Hamza. Vizit inde od ekipasko centru ani Mitrovica, tani pe vaše reciklaža sarini jek, habasko biznesi ani Roma Mahala. E Roma Mahala ani Mitrovica no ram je lumija ke romane divesko vizit inde o Evropaka unijake ofisjesko šefi ani Kosova, Tomaš Sunjog, je kune Šerunea e Mitrovicaka komunako Bedri Hamza, on ko šerdipe vizitinde o edukipesko centro ani Mitrovica, tanipe e reciklažako sarini jek habasko biznesi. I really considered very important to visit Roma Mahala in Mitrovica. Sium čalarno kaj avdive vizitingum e Romani Mahala no lumjako dive Romengo, Bahta kerave o romano komuniteti ani Kosova, taj siman baro respekti vašo lengo kontributi ano barvalipe e multietnikune taj multikulturune amalipesko ani Kosova. Trojal miri vizita je katara džukeravate angažingjovavano diskutipija je Šerunea Bedri Hamza te vizitina vo Siklipesko centro koa pašarla piko i pe trojal o šelu pinda čavore, taj te dikav je kotor e reciklipesko ano tan sarinite dikav jek biznesi e sigutne habasko, ani pronađenengo kotaro romano komuniteti. Bium lavindoj e progresesko kova ulo, but Roma pandara strgjona e čorolipeja taj e diskriminipe, specijaluna ano edukipe, butikeripe, sastipesko garavipe taj keripe. Amen malapete putara drom direktuno ani Evropa kote ka ovel perdi emancipacija e Romengo kote on šajte oven dizune je kune e hakenzar. We are ready to support as much as we can the development of Roma community also in the future. So happy International Roma Day, Bahtalo Romano Dive. Akale ovipea Šeruno e Evropaka unijake ofisesko ani Kosova, Tomaš Sunjog, trujele vizitano e edukipesko centro ani Mitrovicova kergija, e edukipeske butike rutnenca panglo procesi, e edukipesko sarini panglo e romani situacija, ano tan. Os kom leju, që kjo pjesë horta zonalet bohat ndërtimi lartë. This part would be a part of zonal mapping, so that would enable high construction facilities or buildings. Because that was done for the purpose of protecting their neighborhood, okay. Their living. In which the Albanian community lives, every place that the construction buildings have started, they had to sell their houses. Here, opposite to your neighborhood, I'm constructing a very beautiful square close to the river Ibar. And it is also the most beautiful part of Mitrovica, Mitrovica South. Yes, we are in need for employment. Kem nevoj mbi gjitha shkollim. And above all, education. Edhe kem nevoj që na si komunë me mirë bëjt lagje. We have all to get the forces to clean the neighborhood. Po edhe ju me na ndihmu.
avem să mă vizite care sunt de penalt. Vălai, n-a genav dali te asav, dali te rova. E buti să-i n-ai informirimo nico, jedino doba Habib Haidin să-i tanu informirimo, nico n-a genav să vela kate. Avem care în vizite, mă tovem pe bucea, amen care acava, amen care acua, amen adică, samo on va care. Znači, a kate nijek, rom nas i ne prisutno, sar su dikramo obedriham za soalo, ker žao vizite, hem penol valjanite aven ki amari ofisija, ofisite aven, hem te kene lafi, amen but puti si amai kileste, kenja po aven, ali na, na bešlomen sa te kero sar valjani mo abeti. Numai nesave dive Anglo akeja vizita, ošeruno e Evropaka unijake ofisesko ani Kosova Tomas Sunjog, vizitinge romani redakcija ni Kosovaki radio televizija. Tajara Klilo e generalune direktoreja e Leparna televizijako kote penđardilo. Vašo reforme Leparne publikune servisesko sarkajo svide, kola sila vašo realizipe reformako. Ko agoro rajo sunjog, dengja jek mesaži vašo romano komuniteti ani Kosova no rami e lumjake romane divesko. Vaktalo romano dive. Happy Roma Day. April 8 is International Roma Day, a day dedicated to celebrating Europe's largest ethnic minority, the Roma. I extend my congratulations to the Roma community in Kosovo and express my respect for its contribution to enriching Kosovo's multi-ethnic and multicultural society. Your culture, history, and language are integral parts of Kosovo's multi-ethnic character. This day also prompts reflection on progress made and challenges ahead. I am glad to see that following the 2019 Declaration of Western Balkans Partners on Roma integration within the EU enlargement process, known as the Poznan Declaration, the Kosovo government assumed a greater commitment in addressing these issues. This commitment is shown through the establishment of the Technical Group for the Protection from Discrimination of Roma, Ashkali, and Egyptian communities, a group that works to address issues affecting these marginalized communities. Some progress is also evident in education, with EU-supported and NGO-run learning centers enhancing school attendance. Additionally, the Kosovo Ministry of Education, Science and Technology plays an important role by offering scholarships for higher education to Roma students. Mayors like those in Fush Kosova, Kosovo Polje, Lipjan, Đakova, Đakovica, and Prizren, but also the Office of Good Governance, exemplify sincere efforts towards Roma inclusion. However, challenges persist. Many Roma face social exclusion, poverty, and discrimination, particularly education, employment, healthcare, and housing. As a direct consequence of inadequate education, job opportunities remain scarce for Roma. This is best exemplified by the fact that Roma unemployment rate is 60%, twice that of the general population in Kosovo. To break this cycle of discrimination, the starting point should be the robust implementation by Kosovo government of the 2022-2026 Strategy and Action Plan for the inclusion of Roma and Ashkali communities in the Kosovo society. Full implementation of relevant legislation at all levels of government is also essential. On behalf of the EU, I reaffirm our commitment to supporting Kosovo in implementing the strategy and legislation by providing advice and expertise. The EU will also continue to actively support the inclusion of the Roma community by funding tailored actions that directly benefit Roma community. Looking ahead, we should pave the way towards a Europe where there is a full emancipation of the Roma, where they can be equal citizens with equal rights. Together, we can make a difference. Thank you. Ano rami lumiake romane divesko e kotor lejpea e kosovake presidentako Vjos Osmani, Sheruno ministri Albin Kurti e birajkan organizacija Roma Versitas Kosova ulavgja todine vašo romane aktivistjenge kola dende poro kontributi vašo romano komuniteti ani Kosova.
Organizi pe akotere bira ipkani organizacija Roma Verzitas Kosova ulavdile todine vašo romane penđarde personalitetja kola dende majbaro kontributi vašo romano komuniteti. A kale ovi pea e kosovaki presidenta Vjosa Osmani va kjerge kaj piku i pe romenguani Kosova si to majbaro kotero daje kver sarini kontributi o lenguano malipe. Sigur se çdo vit jemi mbledhur edhe kësaj here për ta nderuar kulturën, trashëgiminë dhe kontributin e vazhdueshëm të komunitetit rom në shoqërinë tonë dhe në shtetin tonë. Kjo ditë është reflektim për ta njohur trashëgiminë e qëndrueshme të komunitetit rom, kulturën e pasur, historinë, por edhe arritjet e jashtëzakonshme për gjatë viteve. Pavarësisht vështirësive me të cilat janë përballur, komuniteti rom ka qëndruar i fortë duke ruajtur traditat, gjuhën dhe po ashtu duke u zhvilluar dita ditës e duke u përfaqësuar çdo ditë më shumë në institucionet tona. Tradita tuaja dhe trashëgimia kulturore e pasurojnë shoqërinë tonë dhe na sjellin në vëmendje për parësitë e diversitetit i cili e begaton edhe më shumë shtetin tonë të ri. Në këtë ditë të veçantë për ju, dua t'ju shpreh mirënjohjen time të thellë për të gjithë ju që keni qenë pjesë e procesit të shtetëndërtimit të Republikës sonë dhe jeni edhe sot pjesë e institucioneve tona duke i bërë ato çdo ditë më të fuqishme, çdo ditë e më demokratike. Kontributi juaj në procesin e zhvillimit dhe promovimit të vlerave demokratike është i padiskutueshëm. Dhe kjo ka ndodhur që nga ditët e para kur ne kemi marrë hapat e parë për ndërtimin e shtetit tonë. Keni lobuar, po atë sa gjithë së cili prej nesh, që Kosova të bëhet shtet, që Kosova të jetë i sukseshëm ndërkombëtarisht, dhe këtë e bëni edhe sot bashkë me ne, gjithëso a ecin drejt Këshillit të Evropës dhe organizatave të tjera ndërkombëtare, dhe për këtë u jemi thellësisht mirënjohës. Ju jeni pjesë pandar e identitetit të Republikës sonë, jeni ndërshtyllat kryesore të saj, dhe e vlerësojmë në mënyrë të veçantë për kushtimin tuaj për përmirësimin e vazhdueshëm të kushteve të jetës dhe rritjen sa më të madhe të standardeve të respektimit drejtave të njeriut, jo vetëm për komunitetin rom, për të gjitha komunitetet që jetojnë në Kosovë. Prandaj, duhet vazhdojmë angazhimin tonë të përbashkët që t'i eliminojmë në tërsi praktikat diskriminuese dhe të sigurohemi që se cili pjestari komunitetit rom dhe i komunitetet të tjera të ndihet i barabart, të ndihet i vlerësuar dhe të prosperoj brenda Republikës të Kosovës. Prandaj në këtë ditë dhe çdo ditë tjetër, ne e riafirmojmë për kushtimin tonë, për respektimin e plot të drejtave të gjitha komuniteteve për një të ardhme të ndritshme për qytetarët e vendit tonë. Si president e vendit do të vazhdoj që të angazhohem bashkërisht me ju, që të rrisim shkallën e arsimimit dhe të punësimit për të gjithë pjesëtarët e komunitetit rom, me interes të veçantë për gratë dhe vajzat e komunitetit rom, me cilat punojmë së bashku në mënyrë që të rritet në veçanti përqindja atyre që vijojnë mësimin, sepse kjo është rruga e vetme drejt prosperitetit dhe zhvillimit të sigurt. Ne duhet vazhdojmë të punojmë që të krijojmë mjedise të duhura dhe të ofrojmë mundësi të barabarta për të gjithë, duke u siguruar që arsimi dhe vendet e punës janë prioritete për të gjithë anëtarët e komuniteteve tona. Faleminderit e njerë për angazhimin tuaj të palëkundur dhe për kontributin që keni dhe ndërtimin e një shoqërie të drejtë dhe të barabartë për të gjithë. Ju inkurajoj të vazhdoni të jeni frymëzim për të gjithë ne në rrugën tonë drejt përparimit dhe përmirësimit jetës së komunitetit rom në Kosovë. Vetëm një shtet ku të gjithë ndihen të barabartë në mundësitë që i kanë, është një shtet i suksesshëm dhe shoqëri e shëndosh, prandaj do të jemi bashkë në përpjekjet tona që të arrijmë pikërisht këtë. Faleminderit shumë edhe një herë, dhe edhe pse pak më herët se sa 8 prilli, Bahtalo Prilli Lumjako Dive e Romengo. Është kënaqësi që sot jemi bashkë për të shënuar ditën ndërkombëtare të romëve, por edhe për të shprehur mirënjohje ndaj personaliteteve të komunitetit rom që kanë kontribuar në Kosovë. Çdo ditë, të gjithë ne, përfshirë mua, jemi dëshmitar të arritjeve të komunitetit rom. Kam vizituar biblioteka me libra në gjuhën rome. Kam takuar poet e akademik të komunitetit që pasurojnë e promovojnë letërsinë rome. Isha pjesë e ceremonisë së betimit
të oficerve rom, pjestar të policisë Kosovës dhe të forcës së sigurisë Kosovës. Dhe kemi themeluar grupin punues ndërinstitucional për parandalimin dhe raportimin e martesave të hershme, sepse nuk duam që asnjë vajzë apo djalë të braktisë shkollime. Po vazhdon adresimi i rasteve diskriminimit të raportuara përmes platformës online raporto diskriminimin. Në fund vitit kaluar, për të dytën herë, ishim një koqir të samitit rajonal kundër diskriminimit ndaj komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian. Në qershor vitit 2022 e themeluam ekipin ndërinstitucional për nxitjen e punësimit të komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian me përfaqësim jo vetëm të institucioneve, por edhe të organizatave jo qeveritare që punojnë me komunitetet. Kemi parë se si ka ndikuar puna e ekipit, për shembull përmes konkurseve të hapura për komunitetet jo shumicë në për ministrit e qeverisë Kosovës. Deri më tash kemi 18 vende pune, e 10 të tjera do të shpallen në muajt në vijim. Kështu synojmë plotësimin e kuotës prej 10%. Gjithashtu në rast të punësimit për pjestarët e komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian, përmes agjensisë punësimit kemi një rritje prej 31% prej vitit 2022 deri në vitin 2023. Pra nuk po krahasohemi me qeveritë më hershme, po krahasohemi me vetveten. 31% ka punësim më shumë në vitin që shkoi sesa në atë 2022. Për të lehtësuar punësimin e studentëve që kanë vijuar studimin në gjuhën serbe, vazhdoi me verifikimin e diplomave të lëshuara nga Universitetin Mitrovicën e Veriut. Këtë muaj fillon verifikimin e diplomave të lëshuara nga shkollat e mesme në Kosovë me mësim të zhvilluar në gjuhën serbe, që dihet ka edhe rom që e kanë bërë këtë. Andaj urojmë që do të kemi edhe prej komunitetit rom që kanë mësuar në gjuhën serbe e që do të aplikojnë gjatë verës në Universitetet e Republikës së Kosovës. Ndërkohë kemi vazhduar në shumë forma mbështetjen institucionale. 146 familje rome janë mbështetur me pajisje elektroshtëpiake, orendi, pako higjienike dhe ushqimore ose ndihmë për biznese gjatë vitit kaluar nga grantet e Ministrisë për Komunitete dhe Kthim. Përkrahja jonë për komunitetin rom në Kosovë është më e madhe se kur, siç është edhe kontributi i komunitetit rom në shoqërinë tonë. Sikurse këtu sot uroj që kontributi juaj të njihet gjerësisht dhe që në vazhdimësi të keni e të kemi bashkë të arritura të reja e suksese të tjera që na bëjnë të gjithëve pa dallim krenar. Ju falenderoj dhe ju uroj çdo të mirë për ditën ndërkombëtare të romëve. Bahtalo Romana Dilo. Ama më nga visu të këra blaqo welcoming, ja se blaqo, da kam e blaqes, o më në shasave dine, përshë e këva këra slobo në mbaro kontributi nasa, më këtë kare këse më në shenga një Kosovë, në me më në shenga e Romengje, se vëzhivina në regioni, kasi këla, budla që më në shë, sa ve beshë të kërës ko prvo redus, këta si o bashkimi, Isaki, Osmani, o Dauti, o kujtimi si nes, o Rametlus, o Negjipi, o Rametlus, këtë kasi nëse më Ibrahimi, o profesori taj Buti Avera. Me anëmërëlishë në avallë më gavë të vakëra, këtë një këtë në gjithë të nësi më spohut, po po nësë në sëllëtës. Se në mandë si, dujë më në shasëve, definitivë në prezentirin në i rashta, se i e kërë tanë, a e mësi manca më në shasëve, si nësë definitivë në mangë të cëllë gjithë të sërë modele, i më në shasëve, cëllë vërëmi për kërësumë të resavë lëngro, lëngre cilë, lëngre des, lëngre ideologi të hevizijës. A klasi këla më shakët kakës. Nikët në nasa me në Romenë pola situacija që jeme në kanani Kosova. Liberaso Prime Minister, vëkëraske bare në Europat në që polisi si jenë në tanë, bare zakujen në bëzë e Romenge, ta i në avere më një të redinë në Kosova. Në vëkëras isto kaj si në verovat në që mekanizme këte nasa mërma i në avera, shaj keren këte den poro doprinu si ani Kosova, sër rashtra. Me mi se vë kësë jemi sanë o tanë, a velatë samë të grasë harecë buci. E më shumë nga da vësa vërë në menë, në vëkrava ka në ka institucijengi, institucijengi si atë kërë se kërën peri pirullë ka porë svarë, në majë, a menë të disha vasë roma ka institucijengi kësë jemi vredna, ka i ka i shajke razë buci. Të do ka zhja sa vërë një ka i
Amen, që jam je kasetje Kosovako, jase shaj Kristina Marogjendibesa, o hajdrom shavel, but po baro katro, ja vera budoret në komunitet, ja, se sem sprem, na, bari investicje skerdzina në mende, sar manusha, sar individualce, sar qaja, sar qave, hemi qeva ka kapaciteti vratë të kuristizë savore, ka e bishaj kera se po që të hanë, hem na sa më të hanë amenge, në më të hanë savore nga verin ko zhivjen të tërsi në Kosovë. Okto të aprilisi, dushë panjës të kana, ka vella gjatë tri shtërzisë, okto të aprili, hem nekako se tia mozisa kane i që umë angëli Kosovaki governmentot e kera dhe më protisja, o protisja kera më zajnë, kera më nëshenca në këtë karkës. Në zaso del, kësë në këtë karkë Hem zajedno e institucijen se sve kjerna prezentacija e Kosovaki, te slavija se gzi savo savarin ga menge si jame jek ponosi. Po kraju se mora samo te vakra kve ka. Je ka malo morao vakra nga cilo vreme o manusha kato buderën dhe komuniteti, su albancora, valja vakra te pezirat të men poviše, se bisha gjan nas që često morao vrednosti, se të men hem sen muzikantja, hem sen guzara manusha, hem shajkirla me avdzis vakra të marea malen të qafaj gode ko parlamenti, shajkirin pola që reprezentacija e Kosovaki, hem e problemin, ose bilo savo je ka vergjën në 80 deputeti. Me definitivno vakrava, kaj kadastro Shqipe. A mare Roma valate ose tim pesan jednako nivo averenca se i Kosova dela me shansa to se tje se men jednako, ja se isto, qa që e sva harca si diskriminacija, li kera sem vela kaj ta qo kret. Okay? Nikde ne savršeno, ne vela nikad kataj, ama ka ne lozis, kaj ko vel savore nge savršeno tela qis. Koraleske, je katër moro naj la qo glumco se se ma malo zhme qikale, poviše, vajdi se vakerla, a men mora të kras avni trindrom po vishë, se së kërde e kërla o ka le manusha, duk se njëse zoshë, penda, shë vërshë bësha në Amerika, ka i bishë resasit këta nivoj të vas vredna së ravera. Me të vakerava këtë jakis. Hem sa këta manushenge, në nema lafi sa të vakerav, o ven sa stean të mëri kontribucija, të ven sa stean o sa së kërdzen në aeromenge, po e Kosovake sa država, sa rrashtra, hem këtë kasëmen kibuci të sjanë. Pa ven sa stean. O Kosovako Sheronu Ministri Albin Kurti u lavgja me reti metodine Vasho Romaneo Edukacijako Fondi, Vasho Bashkimi Bishi kontributno ano avukipe taj manushikane hakja, da u Čuljanđi Vasho kontributijano medije taj masivno komunikipe, Osman Osmani Vasho ažutipe ano edukipe taj manushikane hakja, Isak Skenderi Vasho kontributijano edukipe, butikeripe, keripe taj politikuno dialogi, Shpresa Guši, kontributnije poljunje integri pesko, taj poljunje jeki pesko. Ujtim Pačaku, kote ljelja je počin, Olesko Čavo, vašo kontributi e Romane Čibjako, taj literatura. Vašo Neđip Menekše ljelja, Olesko Čavo, vašo kontributi ani kultura, taj teatri. Taj vašo Ibrahim Elšani, kote ljelja je todine Oleski Čaj, vašo kontributi e Romane Čibjako, taj literatura. Shpërblimi për vepër jetësore bashkim i bishëm, për kontributin e jashtëzakonshëm që ka bërë në ndërhyrjet për të mbrojtur njerëzit dhe në emergjencat në cilat është përgjigjur me përkushtim të palëkundur dhe me punë humanitare. Faleminderit e urime. Të dhe mishë dëshërë shpërë i farëndërinë të mija personalisht për organizimin edhe për prezencën e njështë një përëve e për ministrët, pa të më rastë në parën herë prej vitit 99 dhe në sëtë nuk unë posë rastë, pra që sa unë ko për cilë situatë, nuk e një posë rastë me posë për ministrën e presidentin në jetin më lërë, dhe jetin e ambjerë, edhe është për me uatë në usë. Presidentja, gjallimin e vete ka përmenë barazinë. Unë përdu me poshë barazin si temë boshte fjatin kumëtin. Qëtë mund kam tërtu me qenë spontane dhe me leshprej ato me mbimet dhe ndjenja që i kom momentin e caktun. Barazia kryohet vetëm me sakrific, kryohet me mund, por edhe me dhja dhe inteligencë. Për atër sy, dëshoj të falenderoj Roma Versitas Kosovë dhe klasë,
për angazhimeve, cilë ne kemi arrit dhe ndikua e tisi në endër me të punë për në vëllë, përse e përket vitës akademike për tridhe, për asuj se momentet që kemi në gjendje për ramin me bo, e që do e se me bo program, i cilin do shta një parë të kapër të sëtë kapër mundet një shërby si pikër dhe një listit të arsimi, pëse jo, mundet një me ndërtu gjithë të tjere, treja, tërë komunitetet që ka do të ishin aft me përkasu Kosovën një njërë një një të zotë të tjere, që jo dhe politikë të ashtë. Dhe gjatë, farëndet për mundin, për angazhimin, dërse në shumë, endë vazhdojt me punu, edhe pëse në atan të rëgjimës, jemi bashkëpunëtor gjithë sësi. Shpërblimi për Osman Osmanin, Nevo Koncepti, është në vlerësim të kontributit të jashtëzakonshëm që ka bërë në ndërhyrjet e tij për arsim, politika publike dhe të drejtëmijës. Urim. I kom tregu që qaj që ka pas dysh, që keni blesu me dysh, ka arrit të përfundon studime edhe së do shtu para juve. Ajo ka qenë bilet ma e shkur për mi e diri këtu dhe në qyrke, nuk blesojke, do thash kjo është se para juve është njeri që di ka pas dysh, nga gjua se për kroate, po ka arrit të diplomat. Atëherë në vlerësim të kontributit jashtëzakonshëm për arsim, punësim, banim, fuqizimin e gruas dhe dialogun publik, shpërblim vlerësim jetësor për Isak Skënderin, Voice of Roma, Ashkallon Zekë. Mas pari, falimderi shumë për këtë qmim, por të gjithë ju që jemë njeni, e dini se kontributi jemë për këtë shoqëri, asnjëherë nuk do ishte ki që është, pa një person dveçantë, e cili më ka udhëzu, më ka mbështetë, më ka ndihmu, si bani pa plajtjen e vetë, as une pa Orhanin s'kisha mujtë me mri. Në shoqëri të cilët sa përdojnë nga lufta, është përgjësi i si cilët e individit e asaj shoqërije. Me mam maksimumin e vetë në rëndërtimin, unë për veti nuk kam pas fare dëshime. Në vlerësim të kontributit të jashtëzakonshëm për mediat dhe komunikimin masiv, çmimi për vepër njësore, Daud që janë gjithë dhe të gjithë. Është ndërë dhe mërësi që këtë qmim me nda kërëmërisë që për mu dhe organizatë në Mabesë të Kosovë. Për qenë gazetar i komunitetit, e në veçan ti i komunitetit Romë, është një obligim shumë më i madhë se sa i gazetarëve tjerë, sepse neve jo vetëm që kemi anën profesionalit të informimit dhe të arkëtimit të shikues të ta, për po e kemi një obligim shumë veçantë në promovimin dhe ruajtjen e gjuhës dhe traditave të komunitetit. E në këtë rast, këtë obligim unë e kam nda edhe me kolegë tjerë dhe ju falenderit për këtë vlerësim. Në vlerësim të kontributit të jashtëzakonshëm për quhën edhe letërsin rome në Kosovë, çmimi për vepër jetësore i ndahet kujtim paqokut dhe këto e gjallë të të një vërësë. Përshëndetje për qëtë, i doshëm këmë ministrë të ndëruar praneshëm, ndëruar për klasuës të institucionë dhe shtetërorë dhe organizatëve që të për mua, këtë ditë është një prej ditëve me emocionet më të veçanta, pasi që gjithsesi para mshimit të djerit babit tim, unë vazhdimisht personalisht kam qenë shumë mirënjohës për sakrificën, mundin dhe për kushtimin e tij që vazhdimisht unë ndjek në një mënyrë hapat e tij të më ofrojnë
këta mundësi që unë të shkohor, dhe është ditë veçan pasi që pasam shimin ti nga kolegët e ti, marrën një vlerësim, marrën një mirënjohje për deputarin e ti jetësore. Unë jam shumë falënderues, jam shumë mirënjohës, dhe shpresoj që bashkërisht vazhdimësi të të ndohemi që të drejtat kauza Rome të jetë e përbashkët për bënuar së të ditë dhe për ta përmirësuar jetën e komunitetit të rëmë dhe shqyqërisë Kosovarën për gjithësi. Falënderues. Çmimi për kontribut për quhën Rome dhe kulturën Rome në dhe teatrin në Kosovë, vepër për vepër jetësore i ndohet në gjithë me nekshe, përgatësisht Fatim Menekshe. Bahtalo, bahtali boqi da dhe, taj bahtalo Romengo Digo të të aprilit. Falenderit, unë e pëndihem shumë i privilegjumë dhe krenar, e falenderoj ko bajnë ti, shiko, ajt nga shikon nga lartë, me qënë se në zesi në aktivitet që realizohet për në dhe 8 pridit për në dhe të komitetit Romën, besoj që edhe aja është i pranishëm në mesin tonë. Urime mirë një kajatëshme edhe urime i ta dhe kumbare Romengo. Në vlerësim për kontributin e jashtëzakonshëm, për gjuhën, historinë dhe shkrimin e gjuhës Rome, çmimi për vepër jetësore ndohet Ibrahim Elshani dhe ftojmë zonjën Indira Elshani që ta pranojë. Organizatës Roma Universitas Kosovë për një event të tim që në ka mësu të i përkujtojmë veteranët tonë të cilët kanë dhënë kontribut për vitet të tëra jo për integrimin, po për gjithë përshirje në komuniteteve Roma Shkallin dhe Egyptianë në Kosovë. Është një event me rëndësi të veçantë, do shta për mund, po besoj dhe për gjithë ata të cilët kanë marë këto mirënjohje, të i përkujtojmë të shpëflasë për rastin e të gjeri profesori Ibrahim Elshani, që është rast post-mortum, dhe tëtë ai ka qenë veterani arsimit, pedagog, ishë redaktor i televizionit të Kosovës i ekipe në Shqipashkimi, ishë redaktor i magazines në Gjuhën Rome dhe Shqipe i ekipe në Shqipashkimi, po ashtu edhe ish redaktor i emisionit i ekipe në televizion e radio lokale Jeni Dynem, ku ka transmitu emisionën në Gjuhën Rome, po edhe pozita tjera se ka posë si këshirë dënës, si dhe mos në fushën e edukimit e që këshirat e tia sot i kësaj dite së patohon në aktivitetet tona, se prega këtë të të fushës e edukimit. Faleminderit të gjithëve dhe gjithëve juroj për këto mirënjohje që keni marrë para prakisht para me, edhe njëherë faleminderit organizatorëve, kryeministrit, faleminderit shumë që keni ndarë kohën, keni pjesë të na ndarë këto mirënjohje. Urime 8 prillit, e shpresoj që nuk do të kemi vetëm një herë në vit, 8 prillin për ta festu, po do të kemi edhe aktivitete dhe evente tjera ku do t'i përkujtojmë të gjithë veteranët, aktivistët të cilët kanë kontribu e që këto përvojat të tyne të i transmitojnë tek gjeneratat e reja që edhe ta tjenë rol model pozitiv që t'i ndjekin e gjithë aktivistëve të cilët endë vazhdojnë të kontribuojnë në përmësimin apra në gjithë përfshirjen e komuniteteve në shoqërinë kosovare. Në vlerësim të kontributit të jashtëzakonshëm për çështjet gjinore në Kosovë, çmimi për vepër jetësore i ndohet Shpresa Bushit nga Rograjk. Dhe vlerësim për kontributin e jashtëzakonshëm për të urzuar e ndekur
në arsim ndërmjet rolve dhe jo rolve, çmimi për vepër jetësore, i ndohet Roma i Shqipërisë. Thank you very much. On behalf of Roma Education Fund, I want to thank you and wish you a happy International Roma Day. And I would like to congratulate on your job here in Kosovo, in all the region, because I see partners from other countries as well. And especially I want to thank you, Avni and Roma Versitas Kosovo, Vorae and Kosovo Education Center. Kje stojo dujto o trin to, to dina, pichin po but, numai te vahara ka eka o dujto dine sto nko tarek presidenca e kori, ta e kori kota e presidenci komuna post mortum sar bekin femiu, ano kontributi vasho arti e kulturo, teatro, e qip, e jurnalistika, edukacija, ta e but avershea, mesin but barikano ka isi mene gjip mene kshesko qavo, ta e ka i pirava lesko drom, ta e leske në aveste lava pana to dine, Ne pa kjava kaj modat si to vano sa kova event i ko organizin gjola vašo ofto to aprilo, ja se vašo ponšto novembro či bjago dije, ja se vašo romano kućipe. Ob si to vakate maš karamende, taj sa kole aktivite teste, me bahtakarva ole, džana vaga idike lamen, bahtakarva keo počino leske vašo kontributi, taj leske bud beršuni, buti, sakrifica, aktivizmo vašo romengo kućipe, vašo romengo avansipe, taj bahtakerava leske vi ofto to aprili maš kar se ligano romengo dive, taj savorengi. Sar dikle na kava organizipa dive ka i ula kate ani prišti? Va sine buti ek respektuno, solemjuno manifesti pe, sinameno barikani pe, taj privilegija te ovel vi e ovio sa Osmani vi o Albin Kurti sar duj šerune e Kosovaka Republika Kinstitucijenge, presidenta taj ošerune ministri, kola ulavde lačelaf ja vašo Roma, vašo Romani pe, vašo Avansi pe, vašo kontributi, vašte lačara e raštra, vašte krejrine e raštra e Kosovaki, Taj desara ka lestar si namen e privilegija kaj o Albin Kurti još je ono ministri te ulave la menge akala todine, akala najsipi, akala te penavek turilija plakete, vašo sumna kuno kontributi, običindo kontributi, amare purengo, amare aktivistjengo, liderjengo, modeljengo, nađenava pana sotova akjera vašo lenge, kote amen sarterne, kaj pirava lengo drom, koja je mukle but loko drom, amenge vašte pirava, vašte ningara anglio aktivizmo, taj najskera panek ver medadeske kutimeske ibrahimovske le paravone na vea onston trin rahmetlije taj olenge amalenge ja se aver liderenge sarsto od Dauti, o Osmano, o Isako, o Baškimi, taj o tepenavini o kota refi avni Mustafa, taj butu avera kola piravena lokjare na amaro dromi pe amar suksesi a neki araštra. Va, dive sine jek but specialno dive vaš mange sahana rahmetlijako čavo, I si je specijalno na dive vaša mari familija, vaš tela kaj ja počin, kaj mu tavla but, vaš je baro respekti kaj rametljake kolegija, ten da je počin, hem ulav dilo kotar o šero ministri i Kosovako narajo Albin Kurti, a dive terijem da prezentja kate o reprezentja kotar o Kosovaki presidencija i rajni Vjosa Osmani Sadriju, Akava je sijek butlačo šej vaša mange, a dive ana omaro ker kao pana jek nevo počin kaj vakarla pobut vaš kvitim pačakosko kontributi, ano sakodivutno buti vaš i romani kultura, vaše romani tradita, vašo romane kauze, kaj tera anglal amenge, Me si mai putlo šalo te lavo počin kotaro šero ministri, hem me sakana aver aktivista kotaro romano komuniteti kaj sina dive ano akava ovipe, pak ja vava kaj sijem čaljarne, hem manga, na akava te ovol jek momenti kaj amen kao va mai putlo šale, po te ovol jek momenti kaj amen ka mi sina poput, vaš sadola čavore kaj Nalena počinja, sad ova čavore kaj terna svida je ano, sakodovitno buti. Magla biti mislina po but vaš otene kaj sven sine po itano po droma. Magla biti mislina po but vaš romane komuniteti kaj sakova dive
arakla peste ano budbaro diskriminipe manglape te dika o komunitete kai adive na terla bobut shanse vash te keren buti akala itana mare problema mai but ama pakeo kai ano aver of toto aprilia aman kave kova pozorale hem ka astara mai but suksesia kai kena butlace vasha menge ano sa sala aspecto. Va respectu ne dikam nea kala sine ne sa vekotaro but aktiviteti akola hramin de olu miako romano dive, nume ja ne vutni emisija ekipe, ka dikeno javer aktiviteti akola na sine amen shaipe te transmetina ania kaja emisija. Džipa vutno kurko, pe dikipe.